Në së vazhdo një të më shoni ide se kjo proces është një qeje pas gishtit, një energjim vë mëndje nga dosit të bushme si që është protesa për njësë një janari. Unë jam në fjerë sepse shdo të shtun u takojmë me drejtuesit e Partisë Socialiste në për shtapet elektorale në gjitha lagjet, rajonet, njësitë administrative të tjerë për të parë curinë e punëve në përgatitjen për zgjedhjet e 14 majit, ku ne do të kemi në fjerë një rezultat ndoshta më të mirin që Partia Socialiste ka marrë ndonjëherë në fjerë, edhe për shkaqe që lidhen me punët e mëdha transformuese që janë bërë në fjerë, por edhe për shkak të organizimit, sepse ju e dini që pushteti fitohet me votën e qytetarëve, nuk fitohet me bërtitjet e kryetarëve të fesëve, por si rasti i opozitës që mendon që mund marrë pushtetin duke u fshehur pas gishtit e them këto. Pse? Sepse arsyeja e një proteste sot nuk është një protestë që lidhet me një shkak që ekziston. Sot Partia Demokratike, Sali Berisha, jo Partia Demokratike, se ata nuk merr vesh cila nga copat e ka thirrë protestën, por Sali Berisha sot ka thirrë protest që të justifikoj hallin e tij. Pra, të gjithë e dinë që Sali Berisha është pallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion niveli të lartë dhe për minim të demokracisë. Dhe pyetja që mund të shtrohet çdo qytetar shqiptar sot, ka anë i shqiptar dyshim që Sali Berisha nuk ka bërë korrupsion niveli të lartë? Ka anë i shqiptar dyshim që Sali Berisha nuk ka bërë gjithçka në këtë vend të minojë demokracinë? Që nga dita e parë, u zgjodh në 22 mars të vitit 1992, mori një shuplak nga qytetarët shqiptar në zgjedhjet e 26 korriku dhe më pas ato 26 majt të 1996-ës, dhe nga i moment pastaj u mundua që zgjedhjet të lira dhe në këtë vend mos kishte, sepse i mani me në fare njërë që 26 korrik të 96 në të bodi zgjedhjet, po ashtu 20 e torë, e qoj vëndin kolaps, dhe të gjitha këto veprimet të Sali Berishës janë veprimet që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur non grata për arsye. Tani, gjëja më që shaka që del Sali Berisha dhe thot që shiko se një person atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në pas ka bërë këtë mua, atje më radhjomër zëtë i ta kanë bërë Departamenti Amerikan i Shtetë. Dhe përpjekja për të fshehur pas një hetimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaj një funksionari është fshehje pas gishtit. Pra ndaj ajo që unë duha të themë sot nga fjerë, është që ju i patë djenë dhe vajzat, burrët dhe gratë e Partisë Socialiste të fjerit, të cilët natyrshëm janë duke komunikuar çdo ditë me njerëzit, sepse shqiptarët nuk votojnë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, shqiptarët votojnë në fshatrat, në lagjet e tyre, në qytetet e tyre, në gjithë Shqipërinë. Do mendoj që ka ikur koha që Sali Berisha dhe Ilir Meta mund të pretendojnë për t'i marrë shqiptarët për budallëj, për t'i tërhequr pas hallit tyre. Dhe për shkuar tek pyetja bazë juaj, që lidhej me atë që përmendët ju, po është e vërtetë. Protesta është për t'ju kundërvën drejtësisë. Pra, kush ka dy parë mend dhe kupton që çë ditën që në SPAK u thërrit i biri i Sali Berishës, u njoftua protestë. Atë ditë që u thirë që zemë Berisha në SPAK, atë ditë u njëftua protestë. Atë ditë që donën provat e reja për 21 janari, atë ditë u blokua kuvendi. Pra ju të kush e kupton, fakti që dosja Gërdeci po ecën për parë, fakti që drejtësia po hedh dritë më në fund, mbi këto dy ngjarje që janë ngjarjet epokale të korrupsionit të Sali Berishës. Pra, Gërdeci është korrupsioni, 21 janari është vrasjet për të mbuluar korrupsionin. Janë shumë ndërlidha me njëri tjetrin. Pra, në Gërdec vodhe dhe vrave, në 21 janar vodhe zgjedhje dhe vrave për të mbajtur pushtetin, ju e mbani mend fare mirë. Kështu që në këtë aspekt mendoj që
askush nuk mundi marri shqiptarët për budallëj. Dhe natyrshëm që të presim 14 maj. Dhe do shikoni që rezultati do jetë një rezultat siç i shkon. Jo vetëm qargu të fierit, por unë mendoj që se siç duhet dhe siç do të jetë, siç është vlerësimi i qytetarëve shqiptar për ata që janë në punë dhe po punojnë dhe për ata që mbledhen një herë në disa muaj, bëjnë një protestë dhe pastaj e shohin Shqipërinë nga divanët e vilave në Lalës apo nga foltoret e partive. Ndërkohë zoti Balla, kjo protestë është thirrur në emrin e Partisë Demokratike, ndërkohë që kjo fundit ende nuk e ka një vulë. A mendoni se një subjekt politik mund të mbledhë qytetarët në këtë kushte, por më tepër të garojë në zgjedhjet e majit? Ju mediat keni shumë lajme dhe nuk keni pasur kohë, po ju e keni parë çfarë ka ndodhur në kuvendin e Shqipërisë këtë javë, që mbyllet. Ju keni parë se si deputet të Partisë Demokratike, edhe pse ishin jashtë Shqipërisë, nuk e di, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, a nuk e di ku ishin, të cilët kishin firmosur me emër mbi emër, me firmë, pa qenë në Shqipëri. Dhe këta e kanë problem madh të historinë e firmës dhe të bulës. Këta nuk kanë për ta zgjidhur kurrë këtë çështje me njëri tjetrin. Dhe është çështje e tyre, nuk mund të ndërhyjm ne. Ne jemi palë tjetër. Kjo është një çështje që duhet ta zgjidhë drejtësia dhe natyrshëm që në fakt, për sa po ju thoja, është që kuvendi i Shqipërisë duhet të shkojë deri në fund një hetimi, qoftë etik, por qoftë penal, të faktit se si guxojnë deputetët që gjëja kanë dalë në proteste për turpin e tyre. Njëri duket kandidat për kryetar bashkie në Tiranë, që i kanë shkruar edhe emrin nuk e kanë shkruar mirë. Domethën minimalisht duhet ditë dhe thoshë ma kanë shkruar emrin gabim ai që ma kanë shkruar. Se ja kanë shkruar Belin pa D, i mungon D-ja atje. Keni parë letrat e parlamentit apo jo? Turpi i madh. Dhe prandaj në këtë aspekt këta që falsifikojnë firmat dhe vulat e njëri tjetrit, këta nuk kanë asnjë lloj qasje për të shëruar. Ta thjesht dhe vetëm vazhdojnë të degradojnë. Por ajo që unë dua të them sot nga Fieri është që këtyre, siç ma tha një xhaxha në Petov para disa ditë, është që këtyre shqiptarët duhet të japin një mësim si duhet në 14 maj. Dhe ne jemi gati t'u japim siç duhet në 14 maj, jo vetëm Fier, por në gjithë Shqipërinë. Faleminderit.